Falënderit për Zoti, jemi pe pikat, jemi mirë, tani kemi 12 pika, por jasa parë mund të themi ishim barazuar me Partizani, por Partizani krehoj duras pastër për gort, edhe Marko Poterion isha shumë procedura edhe shumë mirë, pastaj jemi reagoj mirë, gjunat luftoj fort edhe pikat e shtetu në kort, që edhe jemi shumë umtur me këto pika. Çfarë ndryshimi pati ku e ti, që kishte të performanse? Çfarë kishte marrë më shumë? Pa, sot është e derbi edhe nuk mund të vëmë shumë motivuar lojtarët, sepse ata e di kur është e derbi, gjithta jemi motivuar. Por unë e tash, edhe kur ishim në momentive vështirë, skuadra ka cilësia, skuadra dua vetëm pak kohë. Deri tani mund të them me 12 pikat jemi në rregull, po prap kampionati shqiptar është shumë fort, jemi vetëm kolloj 6 javë. Kemi pastaj java tjetër me Laçi, prapë është e vështirë. Do shikojmë, do ecim javë për javë. Por jemi reagojë mas to momenti vështirë, qura edhe skuadra reagojë shumë mirë. Edhe tani jemi me qëtë. Në dy fitore mund të themi që ka stabilitet të ekip? Pa, mund të them ishim stabilitet edhe ga filim, pastaj momenti vështirë tani prap momenti mirë. Edhe unë e di gato 30 në deshje prap do vi momenti vështirë edhe momenti mirë. Deri tani edhe njerë jemi regull me pikat, dorim kokë në kemë, kemë e tokë, por edhe do shofim. Ivan. Sot kishit Gerçën, ndoshta i la një pështypje të mirë, ndoshta dhe Ulçën disa minuta, mundaj me një kompleksion? Jo, po. Ata ishte mirë edhe Gerçë edhe Ulçë. Unë fola me Gerçë, jemi provoj edhe në stërvite, edhe Gerçë bere gjitha çfarë kërkoi stafi. Edhe Ulçë, unë e tash, ai është një sulmues me tjetër karakteristikë. Ai është gjatë, ai është mirë me kokë dhe mund do maj topi kur kundështar bere presin largë, një topi gjatë, ai maj topi edhe në dimoj skuadra. Do më tonë, bravo edhe për ata, për Gërgjo edhe për Uqë. Në gjeshtë javë, kritikuar dhe 100 metrë, që të regonë që Sulmi ka grinë? Po, pa të regonë.